Kompania zviceriane GEA Sport do të drejtoj skuadën e vllaznisë për sezonin e ri futbolistik. Ky është vendimi që kanë marrë këshilltarët e bashkisë së Shkodrës në një kohë rekord dhe surprizë, pothuajse për shumicën e vetë këshilltarëve, aq më tepër të tifozëve. Kjo për shkak se rendi i ditës është ndryshuar në kohë rekord gjatë ditës së hënë dhe këshilltarët janë njohur me akt marrëveshjen që ka propozuar vetë kryetari i bashkisë Lorenz Luka. Kemi pasur mosmarrëveshje fillimisht sepse me drejtë çdo investitor kërkon që investimi që i ban ti njihe, por ligjërisht ne nuk mund të marrim përgjegjësinë për t'ia njohur këto kontribute si vlerë apo kundër vlerë në aksionet, sepse nuk mund të bashim një veprim përpara se me fillu një proces i tillë. Dhe më në fund, pas shumë diskutimeve, kena ratë dakord me një draft, por përfundimisht ne kemi ratë dakord që ta realizojmë këtë kontratë për 2 vite me drejtën e rinovimit mi bazën e rezultateve. Ato marrin për sipër, sepse kuptohet që askush nuk ka para për të shpenzuar kotë, që vllaznia mas të vitit tjetë pretendente, tjetë në kupat e Europës. Pas janë mësuar me këtë propozim, shumica këshilltarëve kanë reaguar pozitivisht, por ka patur edhe nga ata që janë shprehur kundër. Kena kalu 1.400.000.000 lekë nga format më të nërishme në vllaznin e Shkodrës, e sot vllaznia dihet se ku është, e sot vllaznia është bërç. Pra, edhe ky lëletë si na vjen sot për mjallon një firme që nuk e njohim, për papo një audit nërkomtar, më në apru gjenin financare, të firmosun ose bankare, nuk e din ku ja apim, unë nuk jem dakord, sepse kjo marveshje me sa kuptoj ju, se këtu janë shumë zona kanë një hije korupcioni që vjen me apat pa gjoshës, kjo marveshje me sa kuptoj ju, është fatkesi për djelë moqat e akademisë të Shkodrës që në ka stërvitën sëpë, e jonë ka tajnohën në për Itali për moshit e për shtëpër vjetë. Pra, kjo kontrat ka hije të zezë me apa. Unë të din mikë shili bashkë e gjithë popullit Shkodrës edhe ju lutë me një pasionje. Se 350.000 euro ne më të gjesim nëse lojtojnë më të dobë të akademisë Shkodrës. Edhe kjo kontrat nuk është të regullë, kjo akë marveshtje, zoti kryetare. Kjo ka ka me kryje hije korupcionit ose marveshjes të më shefta me steje dhe aty në grupeve që kanë bërë këtë punë. Në diskutimet e më teshme, ku po thuje se kanë marrë pjesë të gjithë këshilltarët, të cilët kanë qenë plotësisht dakord me këtë propozim, i vetmi që ka kërkuar të bëhet kujdes dhe me propozimin e emrave që do të jenë pjesë stafit drejtues të vllaznisë, ka qenë Luan Heta, i cili ka kërkuar që drejtuesit e vjetër të Kuçibllëve të mos jenë sërish pjesë e saj. Ne mos bëjmë ato gabime që i kena bëha ma përpara në administrim, sepse këto gabime, këto borgjë janë prej keq administrimit. Edhe du të kisha propozu që asnjë nga armat e vjetër që mund t'jenë sot në drejtimin e klubit sportiv Vllaznia mos t'jenë, ka pjesa jonë, sepse janë pjesë trashëgimisë aty në problemeve që i kena ma përpara. Pra kjo do t'ishte një kusht për mu. Në fund të mbledhjes së këshillit është vendosur me shumicë votash që draft marrëveshja e miratuar do t'i hapet rrugën investimit të kompanisë GEA Sport. Sipas kësaj marrëveshje, arsyeja pse bashkia ka miratuar në kohë rekord këtë propozim ka qenë se drejtuesit e GEA Sport janë tërhequr nga pretendimet për t'i njohur investimet, ndërkohë që për një sezon do të investohet 350.000 euro e ndarë në 10 këste me nga 35.000 euro në çdo muaj, ndërsa bashkia do të investojë 250.000 lekë, ku fillimisht ajo ka miratuar për sezonin e ri futbollistik një shtesë kapitali prej 150.000 lekësh, ku 100.000 do të shkojnë për borxhet e mbartura dhe 50 do të përdoren për sezonin e ri futbollistik.